Quini, youtubera, quini gamera, mirësardhet në Gamecast TV, e kena Nikolin partë institucionet e nëftyrën aty. Shtini vet, jën RPG vs. Plane, jena 5 kunder 4-ve, Plane vs. RPG 2017. Po. E, na i kena aeroplana që tashe, po të tashe që ka me bo. E, do të misulmua ta tashna. A i kini ju aeroplanat, e? Falni tash. Falni që s'po mundeni me mpo, po deri sa se bojni kamer. Kushuk, a i kini ju, kësine, deri sa se bojni kamer. Matë fort. A e kom parashyten, mëre? Ka jon këta dytë që duhet me bojna këtu mërla. Ajde, ajde, ta marrë që në të fighter jet. A qka jeni të boju? Ku jeni? Mujta vetë. O, atë nek, atë nek. E në gjashto, po. Në mua një më vetë. Mos jeni këtu midis, po omar këta jenë këtu midis. I midin a i konë në në gëndë. Lis, midi, lis. Lis një vetë. Ali. Mo, së ne e ke parashutën. A jenë që ty? A jeni që të katrore të barë që tu? Po, që të vishë me aeroplan. Unë s'muj me gjujt me aeroplan se e kom këtë... Po këtëse, vetë gjujt me aeroplan. Jo marrë tash i kositi une. Aeroplan hinë mrena. Po që i rotat, që i rotat. Që që ku po gjujnë? Kira kamel. O, ku ku! Që tash kina gjithë? Tash i kina gjithë. Unë ju shoha aty po se heke parashutën a i me gjujt. Jo, ha? Ja, ka që luqët është. Kuve gjatë, kemi i të kundër 40, 3. Ajde, ajde, ajde. Shpe, kuptoj, këtë luqët. Re, zhry... Apo më shini? A e një të po? Që ta shrej ka me të rok me bazooka? Me bazooka... O mo! Kuku! A të dikush dhe të vretë të rrash poshtë? Për të më s'ka poshtë farë aeroplani. Winner! Ha, po. Kuku, rrash poshtë unë. Mos ka poshtë, deri se e kuptojmë që tash këtë sistem dhe po vindjo me shku në eltë. Pa që hupem në që dojë. Aje, tash jena na këtu, mirë se vini veç të athej qafen pak. Në jeni gati. O, në jena në mes tash. Gjunit të që ato rejtha tjenë këta, me aeroplanë. Po duhet me dit ka jona ta, veç ka dalin jena. Po, anë e pak para se me dalin jena. Po, ka dalin, veç qërë një e kena drejt. Me realtijat, me realtijat. Atje drejt e kena. Me realtijat to. Një mërë që ka dy realtijat. Paska? Ishala e kap. Një aq atje. S'po mbrin shumë lërg. Që ka nisit me aeroplan qaj. Unis. Hajde, ti gjurë të taunë. O ka vjen. Unë gull. O, që. O, bonëndeshje. Kuku. Ajde, prejte të gjenë, s'pas ka këtu. Prejte se bënë ndeshje. Ka dole, ej, më zhuni. E, dhe një është dika qëtuna. Që tje? Një është poshtë. Aro? Kësht me gjuna mjerit. Ti, qëra ku përna kalonë zëtë një e mërbur. Hate mil, m'gullu që to. Is, jo me të pasi, ja. A dhe unë s'ko mu pluma të zolës. Ta shi shala në... Mos i arzit njësë o ka vjen, që o ka vjen. Kushe që kjo Pavloj? Oh, kuku, ka mujt me na... Kuku kjo të marrë. Po dhe po për që... Që ta o keq, dikush, mos i rujni që ta... A ta e dhe shdrypo. Mos i arzit njësë zolë atë ej. Ku më shdrypo është tes? Që? Oh, ty e marrë tjo sa... Ade. E, a dhe mërë mua nga plumat.
S'kini shumë kohë, hej. Shumë që atër planis. 4 minuta. Shuj, shuj, mos i galzë. Jo, më të spektet, më. Gjuj, ja prish më alti. Aha. A, janë gjeva më doket një plumë që ti... Hajde, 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 mos u asine. Qa e kam gjuni morë vla, qa mu kini kop. Hajde, hajde, edhe pak koje, janë gjeva do pluma. Tu kam rana. Kuku qka ka bo, dikon e kap i rujma. Dikon e kap i rujma. Qe qe, jën tu ardhë. Dikush është tu uru edhe tu bo video. Qa qa, ka vjen, boni t'i goti! Ma! O, që kjo mili ka mujt me namarë që t'a shëj. Albin që shumë gjuve poshtë. Kusht ka gjujt poshtë? E, jon t'u arë. Albini. Krejt është problemi që shme shkuna. Qa ka vjen kjo? A, e heka! Bra. E eliminova. E heka. Asistet... Pepresim edhe këto. Jo, dali. A, mërë mil, ku m'ki kalu? Shumë ofrë m'ka kalu. A, dhe edhe njerë mil kalëm qitona. Ose mytu, mëse... Zgjënau, mësë në pajkit me një vend. A... Sko qare pa kalu këtona, se 2 minuta i ka. Veç mësë rinin midis. Ka, shqeo ka vjen. Okay. Shqeo ka vjen. Hajde. Kuku, more! More të dhe shkut. E, futja alti, se kur t'vjen që ashtu futja alti. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ku. Po, fitum. A e, këti kush... Që, pështova e! Pështova pasha zotën poshtë, ku pështua. A dhe, kur gjos nga kam bet, po për me hiqë. A, mërë e vac! A, najt duan, kytë qon. Hej, hej, të një të bu. Kja, hjeka. Qka bonet mërë veç 2 metë masakin, veç 3 kina mitë. Mërë e mbet. A, dhe mos bune e gare, së tash. Bebi e mytë vetën, si janë dina tina. E, duhen tonë një vend mi u shku. Mytë në mytë në e... Gëbon... Aaaaaa! Ku, shumë po hecë, shpejta. Ka dole. Qa o mirë me te... Silo, silo njerë. Pi t'ju dalë për fundi. KUKU! Tha që e kopi dikon e i. Shko këtet, rasu si kur unë e kamikaze që ashtu që. Bra. Bra. Që re kleti? Ma. Ma, fitu le i. Da është ta mu që me parashu dhe për së më që këtë parashu. Shumë zër e i. Parashu dhe i. Tjetër më me birë atë me kjerë. Jo, jo në playlist dhjes qka për nabinë burë. Tre, lojnë e i këmë qitë. Qka u bo mre? Qka u bo, rundi... Runda 4. Qa mësë më qitë, në i ka. Jo, s'ko si. Këj bazooka. Merë një RPG, merë një RPG. Po, s'ka RPG e sa t'u shë për tonë, bo. U për tonë. Për mu mas shumë ti. A i fshit. Që s'po muj bo mi marë, merë një. Që po dali në petë. Mirë. Që o ka dikush tashko me në orë. Që po vjenë. Ase kopi. Ase pak të e të. Që o ka vjenë, ka vjenë, ka vjenë, ka vjenë. O, Denisov. O, bebi ku i ka kalu.
Mili boni, sa po dikush boni vetë vrasje? Boni o shipe. Ku jem? O shumë vlo kjo. Genci, ha? Denisi. E t'ky Denisi deshta me thonë. Deno, që ma bre edhe njerë invojtin sa dit për Francë, deshta me t'abu atë t'abu në klirë. Ta qaj. Ahaj. Fari t'abu në klirë. T'abu në klirë edhe njerë. Që ka vjen kjo, ka vjen. Ej, shumë nëltin, i kënë t'u bu, lej se t'abu në vetë ndeshje. Pasha zotën me altima mirë për vetë njeri. Se pja qëtë shajen, e kështu me sotë s'po ka shansa. Që, ka vjen, pse vlo? Uff, pse vlo, je kam vini direkt të une. O! Po ikin piradore, që sa i meqem qaj... Nala du me priti dikon që është qëtë direkt. Kuku! Kuku, tri! Ku i kanë kalu? Po më sërri, i përshkej. A, ka vjen diku shtona. Qa është, u hargjit një plumat e zullës, bra. Qka janë të bo mërë, këta veç po janë dhe në ulluni pak poshtë, ulluni. S'po di kënë me gjujtë. S'po di ku më cilë. S'po di. Where we search? Wow, ku i kaloj, po s'ka dërë. Adna. Boni vetë vrasje. S'o ka e përmledhë kur kënë hiqë. Kështu mirë me maknojtë zemrën, atin me të qitë katapult me gjithë. Cili jo ka vjen tash dytë, hajtë se pe këshyri unë e këto. Oh, edhe pak prit bre. A e një tu mundu ju, a ju? Shumë gati kalonjë. Kape! Ku! Ku, ku! Ajde, ajde, ajde. Bravo, bravo! Bravo! O se mi to na? Bravo, që se mi to na? Mos fry, ej! Valian. Nale fry ver pak, nale! Gjune, gjune, gjune! Te ka kom, ku, ku! Ajde, ajde, se shkoj edhe kjo. E gjune, ha? Së mundet me qëndru shumë. Me parti na myti, po merë konflikt. Qërë, sa po i ndikush, sa po del. Spoj. Rruj mos i nehe për para. Erdhe. Ka është? A është pi poshtit a pi nëllit është? Pi poshtit. Që e tash vjen? Kape! Uuuu, kuku ka u konë të e kape. Ka, mara kjo me këtë parti, mara. O, ka na qëtë batë, tonëve. Prejteni tonë që është unë qësh, në kufi, blokoni kufinin. Qa është që? Prejta presune që tu piktuhit. Se kjo e po që të sistem? Kukur pak. Ah, shumë ka dole o ka i gronë qaj, po miro ka i gronë ej. Pasha zotën miro ka i gronë qaj, ja. Shtu? Ja, zbëti me gronë, hishë në redu, vetë. Ti s'po dit me kroa? Jo, ma e... E ku me dit e para herë? Hadi tash. A e, që është tuk anë mlerë ti, Paolo Antonini, a që është e kokë kjo? U o gjenë të gjithë më shtyrë. E, dy veta, mëse prit një që aty, bre, dy veta. Kape, more. Edhe që kjo zolla shumë ka dole, o ka shkon mërë burë. E, priteni dy veta për para edhe dy për mbas, ej. Priteni një unë një midis, që ashtu. Let's priteni dy veta mbas. Dhe. Priteni tash. O, ka vjen. Qaj osht. Po s'mu, kurqin svangali. Wrong winner. E jo lisi, ma ordo në të tiri mirë janë temë. Po kjo tjetëri është shumë nuk o stabil heqeja, e dini?
Qaj kuqi? Tjetër është madhë. Kjo kësi dron. Sa belë është? Qërë ku ti prej një dhe otë? Jo më shkushu ma një një koha basë. A? Ah, kuku se mora aste një. Ai Albania që është masit Shqiponjës. A, gjam, te ka. Rëni se mundë me bo deshina. Wow! E, është mirë më organizu tonë, mi mësuj një vend, edhe desin për veti, bojmë deshi. A te ke qëtje jashtë. Ja, ja, prit. Veç merë një hez, pak ma shumë edhe dritoni. Shku në rota të më pasë. Kuku. Ja shumë zorë kështu për burë, asë mundë me gjujtë me pluma, asë ku zhërë ishë. Së në kopa. Qërë e kje? Gjendë, drejtovë. Night one shimë, ja? Oooo, që marë deshje direkte! Qa është të gjendë? Apo? Qa është të gjendë, i merë dytë? Qërë e kje? Aaaa! Qa është të u duftë me atër umë i marë dytë? A të shkoj një, përbile? Os një veç. Shkoj aeroplan ma i mirë. Shkoj ku që shumë ma i mirë. Keni me hupë. E di. Mere, mere, mere! Bravo! Edhe një, edhe një, edhe një. Ma ki qoj. Edhe një. Edhe milit kam betë. Mil dërzohu, mil! Këtëse... Ajde, ajde se e gjujti dede i së repertirat. Mo, mo, herën tjetër. Qërë gjaki i bebit aty. Që ti rrotat, gen, gen, që ti rrotat. Pse? I kumpri gra. Për që ta të gromi... O, kuku! Joo, që bune. Hadë gjendë, hadë. Kuo kjo pisi? Kuo mëre? Bravo, për të skardzu. Yes. A, bravo, fitu me. Bravo. Bravo, round winner. Bravo, caki njerë. Bravo, bre, gjendë, pa italian s'munde burna. Match winner, bravo. O, 31.000, bravo. Fajmë derit, fajmë derit që na paso nove me qëto. Shkoj me diçka tjetër që kom qitë në playlist zdijas vetë. Aaaa, shkumna. Veç unë i të lisje. Snajperista edhe olimpiadës. Aaaa, anë qa kom qef një reje i tëre. Ka dore, kjo death mesh me ypë të nelte. Hec të ypim të nelte, mos të rejmë. Hec një ypim, mundoni me ypë të nelte, mos të rejmë. Mytë e ata. Jo, jo. As më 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 idu well, që të rejtë. Aaaa, jo, jo, hec më shkojmë të nelte, një me tona i mysim, një me mire ki. Që ton këta jeme, mu më qiti veç me orbe njere. Mytej, mytej. Hoppa, hej, ka një. Sot e kuku? Aj, po, me. Kut ka hekej. E ku duhet me shku na, mordoj? Qysha, o? O, rosh, ej, rosh, so i paneltej, ku? Se del ka roka. Qaj të rejt, mërë me të si qaj të bu? Qera kjo budala? Rosh, rosh. Vete, vete, vete. E, ju duheni me na eksplodu këto, jo me na vro. Apo kuptoni qka? Vete, vete. Ka, ka, qëre poshtë cisterna, ka dole, mosu boni qashtu. Vete, ne më zeleni ra. A, mani ju qashtu burë, po në ngucë një burë. Ajde, ajde, bërë. O, meci, meci, mosup që tu nërë, mosup, jo. Shuj, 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 se qëtu kontra, kontra shkova. Kontra shkova, bravo, bravo, qa qa dolla posht, dolla posht, miro. O, ka e majtën bre? Këthe e mba se i majtës, majtës. Jo, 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 majtës, së për mundës majtës. Se që ku i kom atë atjere. Kjare ki qa pëvan, kjare qa pëvan, ej. Albin. Për pak urdzu, ej, para me jo. Albin, ti më kërdo. Ej. Pa është vëqë në drejt e ki. Jo, nuk e kom drejt, se e kom poshtë jem të shdrypë.
Veç a mjeli është jo vej. Ajde mo, dilni. Për të që aty drejt ku është, ej. Po po drejt, Drejt sniping smet, ku shuj. Shuj, ej, dale që atë mikrofon. Po, atë gjuhe, mo. Dale që atë mikrofon, ku shumë mikrofon? Mo, mërë në sekund fundit, ej. Kuku. Gjodhe kënë palidje? Dale për që atë mikrofon, ej. Që ja këmë fund, në fund, da. Po, nale, nale. Po, kush e ka maqinë shumë të i Me ligit e rungu Bët, ndikoni, to një vend me këqyrë. Apo kuptoni? Ta shu kalzoj unë e ku me këqyrë. A unë e me calling nga e ma shpejt. Ajë, ajë. Shpejt. Ajë, dajë shkoni jo, shkoni. Veç ka dole i. Ajde, ajde Albini, shkoj Albini, shkoj headshot. Shkoj headshot. Qërë një tonel të e? Ajde. O, ku, ku. Së po dikon me këqyrë. O, kledi. Qërë kledi, e këma kledi të. Prit, prit. Kape mëre, ra një uni. O, rëzumë. Ra, që ku poshtë. Shkoj, shkoj. Ka dole se edhe një dikush. A, gent ku ka t'kallu e? Ik, ik, ik. Qëre posh dikush? Po këto e. Miro, duesh me... Hajt se këta veç milion qëtu këta desin. A, ku ma mure e. Kuku. Vjes. Drejt është një e, që aty është drejt. A dhe ku letër këshërtë. A Olisia, a e kim shef bëthën a? Del! A dhe të rëzë një, të kallë në qërë. Pit, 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 si zdi shumë po Olis. Pit, si zdi ka me i. E, mos mërë një frymë që ashtu qenë. E, majzë bëthë. Mos mërë një ma pak frymë, e. Qërë, qërë. O, Kali! O, se të pëshën të majtë. A o këtu kjo a? Më shkone, a nej, tjetër unë, tjetër unë. Hajde, me fat a. Hajde, Lis. 2, 3, hajde. Lisu. O jo, ra. Ra, ra, Lisi. Që kalli, mytë një kallin, bravo, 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 bravo. Tje i kumë ka punë qëtë orbit. Hajde. Po, dhe ka punë, ka punë qëtë. Ka dole. Ka punë qëtë orbit. Dhe, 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 shpejt, shpejt, që, që, dule, dule. O, ku m'ka kalu e! Hypni e, hypni! Hypni ka dole! Kjo Paolo Italia e në. E ke kryto gen! Ku m'ka kalu e! Ami e lele! E, që shmorëm kapi plumi qdo? Shkoj se... Orbit te kje kapuqin, që kapuqi prishijet! Kush o kytë të rës? Ka dole tash. Ej, kush o mërë vlo kjo? Ku qa bona ej? O, veç t'ja fus mjut që ti na burë se mlodhi burë. E, dikush apondina? Fol, fol, fol se kone. Që kjo peja duhet mi abo mjut, se mlodhi. Jo, s'ko ka kone peja. Prej t'arber. O, që, mëtne. Që kjo, mëre, që i shkon kjo. Snipping list. Që shko, sniper. Po, po, fal. Ej, dil. Mëtne më arber. Ej, mjuta. Qaja. Ej, mjuta. Bravo. Ka dole. Meci, Meci ta shi, Meci. Ku Meci, Meci është në fund atje. O, që Meci është në fund. Që lije prej dujt. Gata! O, mësë ndalë. O, mësë ndalë nga. Ora, e. Prej dhe në fund. Ah. O, Albin, prej dhe në fund. E fita ja? Mok cej! Ja, se kryva. Mytë? Mos të tyne. U mos të lejati posht. Mytë?
A po mshin ju mua? Ku vasht? Oh. Qo ma ku te kakaj? A jeni tu mpa jua? Hec, hec, hec! O, m'kapi plumi! O, ik m'bushu! A jeni tu mpa tash? Ha? S'po di e jeni tu mpa? A jeni tu mpa e djema? Jo, a? Sa po, qërë aty të aeroplauni, mure helikopterin, a shumë staj. Ku jeni? Ja unë kësha zemrën. Po që në altë? Hajde, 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 hajde. Vështu? Ishala... Kusha që kjo tash? E, ka dullë që kjo tjetëri. Që shë shi sa gjunje? O, ma! Ka jeni, mëre? Zis, më në me mitë meci, ne? Nuk di, ka jonë? Hajë se meci mitë vetës. Ka joni, mëre? Aha, që, që, ku jonë? Paolo, e, u metë kjo Paolo Itali, e. E mëre dhe helikopterin, rrujën i tash. O, hadë, mëre mu. Gjuja helik. A, e gjujta, po që? Round winner. Për pake. Ku duhet me shku, ha? Që bone panik. Unë e zdi që ka bëhet burë me këtë parti burë. Dikush e ka shumë rjetin e dopë qëtu. E lesë? Pirë në një qëa? Shush. Shush e në të unë gjitë këta. Hajde, hajde, livritëni. Livritëni, livritëni bëthën, hajde. Që kledi, kledi është rëtë vajkuar. O ka poqë. Shire kur ta më ishtin kledin. Ej, ka poqë në sfonijet, a. Ja, dhe qatë, hekit. Ikti me të kuqë se në të gjujt. Heavy sniper. Bo! Jo, kledi, jo. Mëse, mosu mundonit me kledin shumë. Mosu mundonit. Mosu mundoni, hajde, hajde, livret i night one, livret. Që ku ha? Hajde se trupu lepata. Ah, ku i kaljaj! Bravo! Assistet ndull. Që ku shë kjo? Am për që avona, ku i gent, e? Hajde, hajde, livret. 53 minuta e kina. A, une veç se kom këqyr pak pare kohën se... Albanian boss. Ku i ka don? Ka një po shkoni, këqyre dikush këtë Albanian bossin. Qa ashtu, shkoj kjo. A shkoj e? Krejt ju e kina e rëpat. Edhe kushu mbet. Ku brava, qëfar fitore. Jënë sinqerta. Ku. Okej, e kena edhe këtë round. Nese fitojmë. E fitojmë lojnë, nese hupim. Ata e fitojmë lojnë edhe që. Ishala kom fat me shku dhejtë e helikopteri o pet. Adit. Zdi që kam mbot me parti hiq. So po ndërprejmë, so. Po dëna me shku tash, mos mungut e me që ta regulloj parti në pet. A jeni të mdi? S'po di që o ka buot. S'jën të mdi? Keq? Qysh po bin ton, njo ka një e. Bra! Ma posht! Bravo, Arbor!
veç nga mos u nal. Veç nga. Nga. Gjuju poshtë, gjuju. Aaaa! Kuuuu! Hupen ej! Shok! Hupen! Veç tjetër hera i shala kena ma shumë fat. Shijem video na shumë.